shumë i madh për i të hënës kërë ishte 7 gradë, kështu që duha përsëri të filloj duke thënë që sot jemi të ullur këto, jo vetëm se kemi pas të shirëmi, po për arsye se zëvendës ministri ka shumë angazhim dhe entuziasm lidhë me këtë tim dhe ka dashur të shohë se ku po qëndrojmë aktualisht. Kemi bërë fushata legalizimi për një kohë, pra ku qëndrojmë, ku jemi në këtë aspekt dhe pse po e bëjmë këtë. Dhe kjo është njëra për pyetjeve për cilën bëj shumë pyetje, a ka të bëj vetëm me numrat? Jo, ka të bëj me atë që ta bëjmë shëqin të ndjetë e sigurt dhe të tregojmë që Kosovë për para dhe për marë përgjësit në integrimet euroatlantike dhe i konsideran ato në mënyrë serioze dhe ku qëndrojmë saj përket kornizës evropiane, sepse ka logik që Kosova të rështohet ndaj standardeve ose me standardet në Evropë dhe të dëgjojmë për shumë aspekte që ndikon jetën tonë të përdishme dhe po ashtu në policinë, reputacionin e policisë shumë, kështu që, si që është aspekti gjinor dhe kemi dëgjuar në shtyp për plaçkitje me armë. Kështu që shqyria dëshëron të di se ku qëndrojmë këtë aspekt dhe qka bëjnë institucionet dhe administrata lidhër me këtë dhe si ku do tjetër në botë. Ministria punëve të brendshme ka një rol në këtë aspekt, sepse është shtëpia policisë, është shtëpia e zbatimit të ligjit dhe është në mes të jetës e qytetarëve. Armët e vogla, kam përsëritur shumë herë, tash ka 5 jetë që jam këtu, janë diçka me cilin përballemi. Ka shumë vite me radhë, tani mirë, por nuk ka të bëj vetëm me vetë temën, apo për arsye se UNDP-a po implementon si sakun, mirë, po atë që vë thash janë reperkusione më gjëra në jetë. Viti, në fakt, premtën e kaluar në këtë kohë, unë ka, jam takuar me komandantin e korit dhe po them, ne, mirë, po në Alani ka dhe një njëftë e mati dhe kolegët tjerë se ku qëndrojmë, që ka bëjmë, si ka zhvilluar Kosova 20 apo 10 vjetë nuk janë kohë gjatë për qëndruar të ku qëndrojmë tani. Dhe pyetja më rëndësishme ishte për sëri pse po e bëjmë këtë. Dhe unë thash, po ashtu për të ruajtur të gjitha fitimet zhvillimore që ka arritur Kosova në 10-20 vjetë të fundit. Dhe nëse qytetarët janë sigurt, dhe duan të jetojnë në Kosovë dhe mendojnë që është vendi mirë për të jetuar në të. Pra, dola e më kaqë, sepse zëvendës ministri do thotë shumë gjëra, jam e sigur që gazmin do thotë shumë gjëra dhe ata i din këto më mirë sa unë, mirë po kjo është një rapidisa takimeve në cilat unë mësoj shumë, sepse janë gjëra që nuk i di dhe do të rrim të ullur dhe të dëgjoj se qka kanë tjerë për thënë. Pra i falenderoj që keni ardhë, falenderit. Të falenderit shumë zonë Eroka Salvo për kontributin dhe mbështetjen e ofruar në këtë fushë dhe jo vetëm. Njashtu e dëshirojt në nënvizoj se UNDP zyra në Kosovë. Në bakoni bashkëpunim të shkëqyër me Ministrinë e Punëve të Brendshme, ku përmes një përkrahje e reciproke, adresojnë çështjet që kanë të bëjnë me sigurinë e qytetarëve. Me këtë rast kam knasin që të ftoj për një fjalë hyrëse se zëvend Ministrinë e Punëve të Brendshme, zotri Zmizeka. I nderuar fjala për ju. Faleminderit mentor. Të nderuar pjesëmarrës, përfaqësues të ambasadave, përfaqësues të tjerë të institucioneve të rëndësishme të Republikës Kosovës, të Ministrisë së Punëve të Brendshme, i drejtuari, i nderuari zoti Hoti, drejtor, i nderuar zoti Gazmend Hoxha, drejtori i Divizionit për Siguri Publike, i nderuara zonja Roka Salma, që është një pjesë e rëndësishme e krejt punës sonë që bëjmë në veçantë, ndoshta nuk u marrim për xhelozi. E përshëndes Allenin, që është njëri prej, ndoshta unë e përmendi shpesh, është prej motorve që ka shërby për 10 vite të tjera në Departamentin për Siguri Publike, normalisht edhe përveç saj, sa i përket çështjes së armëve që unë e kam thënë disa herë, e kam përsëritën, është njëri prej njerëzve që qoftë në aspektin ligjor, qoftë në infrastrukturën, qoftë në gjithçka, ka punuar dhe ka drejtuar, jo që ka drejtuar, po ka bërë punë të jashtëzakonshme në aspektin profesional, teknik, edhe në gjithë mekanizmat tjera. Dhe kretë kjo e arritur që jemi sot në këtë drejtim, është një pjesë, s'po them krejt, po një pjesë e UNDP-s, në këtë rast
zonja Roka Selva, ndoshta do të mazë për të male, po me gjitha te, Arlenin përveç që e kam mik, është njerë prej atyre që ka dhënë kontribut jashtë zakonshëm. E bëra këto jo rasisht se Kosova është një prej vendeve që jo që ka nevoj për siguri, qëfar do shteti zhvilluar, qëfar do shteti zhvilluar, për siguri ka nevojë çdo herë. Çfarë do ndryshime që bën siguria është aspekti më i rëndësishëm gjithë aspekti, gjitha resort. Po unë nuk do të ndalem tash me fol, po e lexoj një fjalim që e kam përgatitur, në mënyrë që për mos më dal prej asaj që është planifikuar. Po edhe një falënderim i veçantë shkon për gjithë ata që kanë kontribuar që ne të jemi këtu. Falënderoj gjithë partnerët. Institucionet e rëndësishme për vullnetin dhe angazhimin efikas në vetëdijsimin shoqëror lidhur me parandalimin e pasojave nga përdorimi i armëve të paligjshme në Republikën e Kosovës. Të nderuar miq dhe qytetarë të Republikës së Kosovës, siguria është një nga kushtet elementare për zhvillimin e jetës shoqërore dhe ekonomike në çdo vend. Jemi dëshmitar se në mbar botën krimi dhe dukurit negative janë duke u zhvilluar jashtëzakonisht shpejt. Rastet e fundit të grabitjeve, dhunës në familje, dhunës në shkolla dhe rastet e tjera ku janë përdorë kryesisht armë të paligjshme janë bërë me të vërtetë shqetësim për qytetarët e Republikës së Kosovës. Misioni dhe angazhimi ditor i Ministrisë së Punëve të Mbrojtshme përmes dikasterëve të saj është që në bashkëpunim të ngushtë me qytetarët të avancojmë nivelin e sigurisë së Republikës së Kosovës dhe njëkohësisht të përmirësojmë cilësinë e jetës së qytetarëve tanë. Kosova në fushën e kontrollit dhe menaxhimit të armëve të vogla dhe të lehta ka harmonizuar legjislacionin vendor me praktikat më të mira ndërkombëtare, si dhe me direktivat për armë të Bashkimit Evropian. Me këtë çësje, Kosova është bërë shembull në rajon në këtë fushë dhe me sukses synojmë që do të përmbushim të gjitha obligimet që dalin nga rrugtimi i gjithë përfshirës për Ballkanin perëndimor në kontroll në armët e vogla dhe të lehta deri në vitin 2024. Me qëllim të dhëngjes së mundësisë qytetarëve tanë, siç tashmë jeni në dieni, Ministria e Punëve të Brendshme që nga dhjetori i vitit të kaluar ka hapur afatin kohor për qytetarët që sa më parë të legalizojnë armët e kategorizuara B, C dhe D. Kjo është një mundësi jashtëzakonisht e mirë për qytetarët e Republikës së Kosovës. Në mënyrë që të kuptohemi sa më mirë, hapat për legalizimin e armëve dhe shfrytëzimit të mundësisë së dhënë nga Ministria e Punëve të Mbrojtshme për legalizimin e armëve në përkrajet e UNDP-së, KSSP-së është organizuar edhe kampanja vetëdijsuese lidhur me të gjitha procedurat e legalizimit të armëve. Në këtë drejtim, janë shpërndarë edhe broshura që në mënyrë të saktë dhe të qartë shpjegojnë komplet rrjedhën e legalizimit të armëve. Në këtë rast, inkurajoj qytetarët e Republikës së Kosovës që në mënyrë vullnetare dhe sa më parë të shfrytëzoj rastin e dhënë për legalizimin e armëve dhe njëherit në mënyrë direkte të kontribuojnë në ngritjen e sigurisë në bashkësi dhe sigurisë publike në përgjithësi. Në këtë në fund, se nga një herë, qoftë edhe në opinion, edhe në media, është çështje diskutimit se prej 7 qershorit e këndej është një numër thuhet nga disa, s'po them që s'ka një ori, po thuhet që është një numër i vogël i legalizimit të armëve. Tash unë do t'i marr disa statistika për me pa krahasimin e vendeve tjera të Ballkanit, që nuk ka çështje bashkë lehtë, që ka një ndjeshmëri të madhe. Because it's a high sensitivity, there are many factors that have an impact, if not in our ambitions, to have a larger number as possible. I would like to mention only some examples in the countries of the region, because for the six, in span of 6 months, how... Ne takimi, ne deri tani dikun mbi 800 armë i kemi në procedurë, mbi 800. E tash, unë pe o marë për shembë. Në vitin 2016, Bosnia-Hercegovina, 162 armë. 162 armë. Moldavia, në vitin 2016, 126 armë.
Malizi, 2016, 1266 orë. Serbia, në vitin 2016, 1410 orë. Tash nuk t'i përmendit tash edhe të tjera të rend. Nuk du këto që e bona këtë krasim. Nuk du të arsujetoj numrin që është dikun 800 e tash, logaritët në para logaria jonja mund t'jetë dikun 1200-300 mund të mrej. Pasin ne është një natyre jonja që presmi ndoshtë të kohën e fundit, momentin e fundit, po du të tregoj që nuk është qështje bashkë e letë të shiku mentalitetin, të shiku traditën, të shiku që ne jemi shtetiri, nuk është qështje përvojës, tas nuk them që ne është mungesa e përvojës e tjera, po mi gjithate janë shumë faktorë që ndikojnë nga një herë, sidomos në Balkanin Perëndimor, që qytetarët kenë një rezervë sa i përket legalizimit. Ne kemi bërë punën tonë. Ne jemi angazhuar në çdo segment të jetës publike në nivel Kosovës, s'paku të informojmë qytetarët dhe të tregojmë se cila është çka është legalizimi i armëve, cili është qëllimi, pse duam. Unë e them edhe një, unë e them publikisht. Nëse një armë legalizohet, kemi shpëtuar një jetë. Nëse një vetëm. Një statistikë të vitit kaluar, po e përmendi, për me tregu se armët pa leje, paraqesin rrezik për shoqërinë, jo vetëm tani, por në këtë edhe botën e zhvilluar, në vitin e kaluar 20 raste të vrasjeve që kanë ndodhur, 20 rastet janë me armë pa leje. Tashmë nuk jam ndonjë ekspert i vlerësimit i analizës, këtyre, po me gjithatë në bazë të analizave që unë e saj këmë pasë statistikat e vendeve të ndryshme, delë se armët ilegale janë potencial për me eksplodu në gjithë moment. Dhe tash, them të drejten, krejt puna ime personale, tash i zavendës ministri punën vrenshme, me digasterin që drejten mensuri dhe undipin dhe tjerë. Është që kjo çështje përveç që të sensibilizohet, të gjejmë rrugë dhe mundësi që qytetarët të bartin armët me leje, të futën sistem dhe ne mos të kemi një varforme spaku ne punën tonë të bojmë dhe qytetarët të kryojmë rati. Do të kisha kërkuar edhe një përfund për qytetarët, për mos me ilegal, do të kisha kërkuar që armët shteti ka kryu mundësi, legalizani armët, mos i mbani në shpia, sepse tani e kemi shtetin, e kemi policin për kujdesin tonë, për sigurin tonë, për stabilitetin tonë e kemi policin. Dhe askush nuk e ka atë të drejtë as njerëzore, as morale, as njerëzore që të mbaj diçka ilegale që të senon sigurin kombëtare në Republikën e Kosovës. Unë nuk kam çka të thoj, unë i falenderoj edhe njerëzit gjithë, edhe pjesëmarrësit që janë këtu, për ndihmën, kontributin që po e japin këtë drejtim. Në shikim të parë duket kontributi vogël, me gjithatë kur e shikojmë tërsin, kur e shikojmë Kosovën, me gjithatë është një kontribut jashtëzakonisht i madhë. Po e thamë edhe nërë, unë i kam parasysh gjithë faktorët, po nuk mund të arsujetoj një shtet i ri dhe një shtet i cili dënë të aspiroj dhe tjetë pjesë e Evropës që endë me të barë të për mu janë pasoja, janë probleme, që ne duhet të lumtojmë rrugë që asë një armë Kosovë mos jetë në duar, qoftë të gabuar apo dhe ilegale. Edhe njërë fanderit të praneshme, uroj që kjo ditë jetë e shëndetshme pikëspari, dhe të dalim me konkluzione të cilat do të nëndimoj neve si Ministri e Punët Mrenshme për hapat dhe të matut jeshme. Fanderit edhe njërë për prezencën. Inderuar zëvendës ministër, faleminderit shumë për mbështetjen, bashkëpunimin dhe për kushtimin që tuaj personal dhe të ministrisë për avancimin e sigurisë për qytetarët e Kosovës. Pa dyshim se nga bashkëpunëtorët më të devotshëm dhe të sinqert në fushën e sigurisë dhe parandalimit të krimeve ndryshme është edhe policia e Kosovës me të gjitha dikasteret e saj. Policia e Kosovës është duke e bërë një punë të shkëlqyeshme në kontrollin dhe në farformë luftimin e trafikimit të armëve të paligjshme në Kosovë. Andaj kam kënaqësin që për një fjalë hyrëse të ftoj kolonel Gazmend Hoxhën, drejtori divizionit për siguri publike në policinë e Kosovës. I nderuar, fjala juaj.
Faleminderit mentor, i nderuar zonas minister zotëni Izmizeka, i nderuar përfaqësuese UNDP zonja Alessandro Rocosalvo, të nderuar përfaqësuese të ambasadave në Kosovë, përfaqësuese të mediave dhe të gjithë tjerë pranishme në sallë. Në veçantë koleg prej policisë dhe dogonës dhe aktorëve tjerë që kanë fakt obligim të luftojnë këtë dukuri negative. Ju përshëndes dhe ju falenderoj për ftesën që i keni bërë policisë Kosovës që të jetë sot pjesë e kësaj tureze, shumë të rëndësishme. Unë sot përfaqësoj drejtorin e përgjithshëm të policisë zotin Çalaj, i cili për shkak të agjendës ngjessur nuk ka mundë të jetë sot me ne. Ju sjell përshëndetjet e tij për ju dhe në veçantë për organizatorët e kësaj tureze UNDP-n dhe Ministrinë e Punës së Brendshme. Policia e Kosovës organizimin e takimeve dhe turizave të tilla e vlerëson si mjaft të nevojshme dhe të dobishme. Në veçantë e vlerësojmë temën kontrolli dhe detektimi i armëve të vogla dhe të lehta dhe armëve tjera ilegale. Ne besojmë se kjo tureze do të ndikoj në ngritjen e vetëdijes mbi pasojat e përdorimit të armëve të zjarrit, ngritjen e koordinimit të aktorëve që kanë për obligim luftimin e kësaj dukurie, avancimin e partneritetit, si dhe ngritjen e transparencës së punës policore. Policia e Kosovës i ka dhënë prioritetin e duhur luftës kundër krimeve që ndëlidhen me armët dhe deri tash ka ngrit kapacitetet nevojshme duke krijuar njësi të veçanta. Por policia e Kosovës nuk është mjaftuar vetëm me kaq. Ne kemi investuar edhe në pajisje të veçanta, në trajnimin dhe specializimin e stafit për të qenë sa më efikas në luftën drejt reduktimit, luftimit, gjurmimit, identifikimit dhe sekuestrimit të armëve ilegale. Këtu po përmendi krijimin dhe specializimin e detyrisë për hetimin e krimit organizuar në sektor të veçantë që ka për obligim luftimin e trafikimit me armë, Drejtorisë së Forensikës së Policisë së Kosovës, Drejtorisë për Bashkëpunim Ndërkombëtar, që luajnë një rol të jashtëzakonshëm në koordinimin e punës dhe luftës të Policisë së Kosovës në bashkëpunim me policitë rajonale dhe policitë tjera ndërkombëtare, si dhe laboratorin e forensikës dhe bashkëpunimi i këtij laboratori me laboratorë tjera në nivel ndërkombëtar. Sfidë për neve, për Policinë e Kosovës në luftimin efikas të trafikimit me armë dhe krimeve që ndëlidhen me armët, mbetet mos antarësimi i Policisë së Kosovës në mekanizmat të bashkëpunimit ndërkombëtar policor, siç është Interpoli dhe Europoli. Pasi trafikimi me armë është krim i organizuar, tej kufitor dhe pa një bashkëpunim të mirëfillt në mes të policive të rajonit, nuk mund të ketë rezultate të pritura. Vlen të theksohet se Kosova ka qenë dhe është vendi ndoshta i vetëm në rajon që nuk ka pasur dhe nuk ka fabrikë të prodhimit të armëve. Rrjedhimisht kjo i bën që Kosova nuk është vend i origjinës së armës, por është vend tranzit dhe vend destinacion i armëve. Për policinë e Kosovës është kruciale janë 3-4 faktorë. Ne është krijimi i partneritetit të brendshëm, avancimi i bashkëpunimit rajonal dhe ndërkombëtar, si dhe vetëdijësimi i qytetarëve mbi pasojat e përdorimit të armëve. Ne besojmë që këto janë elementë kryesorë dhe faktorë që do ndikojnë në shtimin apo efikasitetin e luftës së policisë, po edhe gjitha aktorëve tjerë drejt reduktimit të armëve të lehta dhe të vogla. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë kolonel Hoxha. Atëherë sipas rendit agjendës së takimit sotëm